Kavaja ishte ndalesa e radhës e kryeministrit Edi Rama në kuadër të zgjedhjeve lokale të 14 majit. Pa një podium apo parudha elektorale, kreu i qeverisë së bashku me kryebashkiakun Redian Krali ndodhën disa pemë në parkun e qytetit, në përmbushje të zotimit të socialistëve për të lënë sa më pak ndotje mjedisore akustike për gjatë kësaj fushate elektorale. Po u dhe unë dy lopata një për qurin tati për qurin e sa. Ndërsa në fjallën e ti për para qytetarve, Rama nuk haroj të shigjeton të kundështarët politik, duke i cilësuar e shkuara e vendit, teksa një mesazhe kishte dhe për demokratët. Me çfarë logjike mund të vazhdohet të mendohet se vota për shpinë këtu, vota për pasërtin këtu, vota për ndryqimin këtu, vota për ndryqimin e infrastrukturës mund të shkoj pas një logjik tek dy hije, që nuk e dun Kavajën për ta bërë më të bukur, se kur e kishin, vetëm e shëmtun dhe e degenerun. I ndodhur në një nga qytetet që jo pak herë ka preferuar të votoj djathas, Rama mori shembullin e një tjetër bastioni blu për të treguar se vota duhet të shkoj tek ai që bën punën. Vini se çfarë është Shkodra sot. Shihni çfarë është. E kush e ka për Shkodrën ashtu? Historia e Shkodrës i ka dhënë gjithçka që i duhet që Shkodra sot të lulëzoj. Shkodrën e ka bërë ashtu vota për ata. Kaq e thjeshtë është kjo. Kush ja jep votën atyre, i pret vetes biletën për të ecë mbrapsht. Tani ktheuni dhe shkoni në shtëpi duke ecë mbrapsht. Mëtej takimet Rama i spostoi në Rogozhin ku prezantoi Edison me mollën si ofertën e Selis Ros për këtë qytet. Edhe këtu nuk i kurseu ironit ndaj Berishës së Metës. Vulën ata ka kohë që i kishin hum. Problemi është që ka hum emri. S'ka emër. Njoni është non grata për Amerikën. Tjetri është non grata për demokratët. Po të vejnë emrin e këtij tjetrit nuk shkojnë demokratët, po pse me këtë do për këtë do shkojmë ne pra ftojmë. Gjaturit të tij kryeministri zhvilloi takime edhe me përfaqësues të bizneseve ku prezantoi nismën e qeverisë për rritjen e pagave minimale e mesatare. Ca kështu, ca në dorë,